Mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Vlorës u refuzua kërkesa e bashkisë për një shtesë në buxhet për kulturën, përfshiktue dhe organizimin e aktiviteteve për 110 vjetorin e pavarësisë. Kjo edhe një tjetër përplasje mes këshilltarëve Bashkiak të Vlorës tregojnë që këshilltarët Bashkiak të Vlorës tregojnë ndaj iniciativave të marra nga kryebashkiaku Dritan Leli, por për të mësuar më tepër se çfarë përmbante kërkesa e Lelit, si dhe kalvarin e përplasjeve me Këshillin Bashkiak, do të kemi tani një komunikim me gazetaren ton Ebrieta Maçaj në Vlorë. Ebrieta, të përshëndes. Përshëndetje. Cila ishte kërkesa e kryebashkiakut Leli dhe cili ishte argumenti që përdorën këshilltarët bashkiak për ta kundështuar kërkesën e tij për një shtim në buxhet? Atëherë, në fakt, Bashkia e Vlorës ka kërkuar një fond shtesë, pra një rialokim të fondeve shtesë për sa i përket aktiviteteve kulturore, ku përfshiheshin edhe festimet për 110 vjetorin e pavarësisë. Një kërkesë e cila nuk është pranuar në fakt nga këshilltarët bashkiak, në mbledhjen e këshillit bashkiak, dhe me motivacionin se nuk kanë qenë të specifikuara se nga vinë këto fonde dhe për çfarë do të përdoren ato konkretisht, pra në çfarë janë aktivitetet e përcaktuara, pra për qoftë për 110 vjetorin e pavarësisë apo për aktivitetet e tjera kulturore. Ka qenë një fond i kërkuar nga Bashkia e Vlorës prej 90 milion lekësh. Ka qenë kjo motivacioni me të cilët këshilltarët bashkiak kanë vendosur që mos ta kalojnë në mbledhjen e këshillit këtë kërkesë të Bashkisë së Vlorës, ka ka sjell në fakt mungesën e aktiviteteve në qytetin e Vlorës qysh prej mezit të gushtit dhe edhe në ditët që flasin, dy javët e para të shtatorit, por edhe të paktën për mëtej nuk parashikohen pra aktivitete. Kjo të paktën sipas Bashkisë së Vlorës edhe për faktin se nuk ka më fonde. Nuk dihet se si, nuk ka pas në fakt një reagim publik nga Bashkia e Vlorës lidhur me këtë vendim të Këshillit Bashkiak, të pyetur këshilltarët bashkiak se si do të veprohet, pra nuk do të lihet qyteti pa aktivitete, nuk do të ketë festime për 110 vjetorin. Ata janë shprehur se ndoshta Bashkia e Vlorës do të bëjë një tjetër kërkesë ku do të specifikojë realisht dhe me zëra se si do të përdoren dhe nga vinë të ardhurat, pra për fondin shtesë që ka kërkuar Bashkia e Vlorës, por kjo mbetet një mister dhe nuk dihet pra se si do të vijohet në vazhdimsi. Ebrieta, mund ta cilësojmë këtë përplasje të fundit si kulmin e përplasjeve të Këshillit Bashkiak dhe Dritan Lelit që vazhdojmë për vitesh tashmë? Në fakt nuk e di nëse ky do të jetë kulmi, pasi do të ketë ende mbledhje të Këshillit Bashkiak, do të ketë ende kërkesa nga Bashkia e Vlorës për situata sociale apo kulturore në qytet. Patjetër që kjo është një përplasje e rëndësishme mes bashkisë dhe këshilltarëve bashkiak për sa i përket qytetit të Vlorës, për sa i përket Vlorës e cila në fakt vijon të mirëpres turist, prenotimet janë të shumta dhe për shtatorin dhe mungesa e aktiviteteve kulturore patjetër që është një penalizim jo vetëm për qytetarët, por edhe për turistët e shumtë që zgjedhin qoftë të pushojnë në Vlorë apo qoftë edhe fundjavat të kalojnë në qytetin e Vlorës. Ebrieta, nëse kthehemi pak pas në kohë, cilat kanë qenë disa nga rastet më pikante ku konflikti mes zotit Leli dhe këshilltarëve bashkiak ka dalë haptazi? Cilat janë disa nga rastet e tjera kur këshilltarët i kanë refuzuar të votojnë propozimet e zotit Leli? Kanë qenë të shumta, siç ka qenë para pak kohësh edhe kalimi i ujësjellësit të isha ujësjellës, pra në pronësi të shoqërive private, e cila nuk është kaluar dhe nuk është kërkesa e këshilltarëve bashkiak këtë herë nuk është miratuar nga kryetari i Bashkisë së Vlorës. Kanë qenë të shumta përplasjet kur këshilltarët bashkiak në fakt kanë kërkuar llogari nga kryetari i bashkisë për sa i përket mirëmbajtjes së qytetit. Ka patur një moment kur edhe kalimi i projekt buxhetit ka qenë shumë i diskutuar dhe në një moment i pa miratuar nga këshilltarët bashkiak, të shumta kanë qenë përplasjet që në momentin që kryetari i bashkisë u shpall non grata nga kryeministri Edi Rama. Pra nuk ka qenë një marrëdhënie, le të themi, e shëndetshme mes Bashkisë së Vlorës dhe Këshillit Bashkiak për sa i përket në fakt vendimeve që kanë të bëjnë më pas me qytetarët e Vlorës.
Po qytetarët, çfarë thonë për këtë përplasje e Breta, se në fund qytetarët janë ata që ndikohen nga ky konflikt politik mes të dyja palëve. Si e perceptojnë ata që Vlora mund të mbetet pa e festuar 110 vjetorin e pavarësisë? Gjithmonë e ka festuar edhe ka qenë kryeqendra e festimeve për vjetorin e pavarësisë. Në fakt duhet thënë që nuk ka një reagim qytetar për shumë situata në qytetin e Vlorës, duket se nuk vlonjatët e kanë humbur këtë janë dorzuar pra këtij konflikti që ka mes kryetarit të bashkisë dhe institucioneve të tjera, pasi ky është një konflikt tashmë që jo vetëm me Këshillin Bashkiak, por edhe me shumë institucione, duket se janë nuk dihet në fakt se si do të vijohet dhe cilat do të jenë, kemi kërkuar një sqarim edhe nga Bashkia e Vlorës se si do të vijohet pra për 110 vjetorin e pavarësisë dhe se si do të gjenden fondet apo çfarë do të bëhet. Deri në këtë moment nuk kemi pasur një përgjigje, por duket se nuk ka pasur realisht një reagim, nuk ka pasur një reagim as nga Bashkia në fakt, një reagim publik për sa i përket këti vendimi të marrë nga Këshilli Bashkiak. Mirë, Breta, të falenderoj për këtë raportim dhe për informacionet që përcollën nga Vlora.